Një zyrtar i lartë ushtarak i NATO-s u ka kërkuar bizneseve të përgatiten për një skenar lufte, a dhe të rregullojnë linjat e tyre të prodhimit dhe shpërndarjes në përputhje me rrethanat, në mënyrë që të jenë më pak të prekshëm ndaj shantazheve nga vende të tilla si Rusia dhe Kina. Ne duhet të sigurohemi që të gjitha shërbimet dhe mallrat thelbësor të mund të ofrohen pa marrë parasysh çfarë ndodh. Ne po shohim rritje të numrit të akteve të sabotimit dhe Europa e ka parë këtë edhe me furnizimin me energji, tha kryetari i Komitetit të Ushtarak të NATO-s, admirali holandez Rob Bauer. Ne e menduam se kishim një marrëveshje me Gazpromin, por në fakt kishim një marrëveshje me Putin. Dhe e njëjta gjë vlen edhe për infrastrukturën dhe mallrat në pronësi kineze. Ne në fakt kemi një marrëveshje me Xi Jinping, përfundoi ai. Bëhet e ditur se Bauer vuri në dukje varësim perëndimore nga furnizimet nga Kina me 60% të gjitha materialeve të prodhuara dhe 90% të përpunuara atje. Ai tha se përbërësit kimik përqetësuesit, antibiotikët, antiinflamatorët dhe ilaçet e presionit të ulët të gjakut vinë gjithashtu nga Kina. Ne jemi naiv nëse mendojmë se Partia Komuniste nuk do ta përdor kurrë atë fuqi. Udhëheqësit e biznesit në Europë dhe Amerikë duhet kuptojnë se vendimet tregtare që ata marrin kanë pasoja strategjike për sigurinë e kombit të tyre. Bizneset duhet përgatiten për një skenar të luftës dhe të rregullojnë linjat e tyre të prodhimit e shpërndarjes në përputhje me rrethanat, sepse ndërsa ushtria fiton betejat, ekonomia fiton luftrat, thekson admirali.